Një mesazh kam për ish pronarët, të përndjekurit politikë, duke u shprehur nderimin më të madh, por dhe duke kërkuar edhe ndjesë për gabime që kjo parti ka bërë në të shkuarën në ligje të caktuara. U jap fjalën e nderit. U jap fjalën e nderit se detyrimin që shoqëria shqiptare ka ndaj tyre, Sali Berisha e konsideron borxhin e nderit të tij. Dhe ai borxh do shlyhet brenda një mandati. Ai është borxh, borxh dhe vetëm borxh. Dhe shoqëria nuk do rrijë më atyre asnjë ditë më shumë se mandatin e parë. Do japim përgjigjen përfundimtare të pronës, do anullojmë të gjitha ligjet e sotme të Edi Ramës që grabit plaçkit pronat si në 46-ën. Paralajmëroj ministrat strategjikë, a e dini o miq, a e morët vesh, se pas Xhaçkës strategjike na doli Ibrahimi strategjike. Këta një dhe dy këto ministra bëjnë burra strategjikë. Do jo marrim të gjitha ato prona, që të gjitha ku janë, ku s'janë, do jepen pronarëve, mos guxoni të prekni pronat e shqiptarëve.